Mos funksionimi i semaforëve në rrugë të ndryshme të kryeqytetit shpeshherë bëhet edhe burim aksidenti dhe kaos trafiku. Ne kemi dalë për të parë më nga afër situatën e funksionimit të këtyre semaforëve. Kemi ardhur pikërisht në zonën e njohur ndryshe si Bryli dhe pikërisht semafori që ndodhet pas meje është jashtë funksionit. Është shumë e vështirë të udhëtosh pas semaforit, parasysh sepse do të hapësh sytë majtas dhe djathtas se ndodhen aksidentet. Shumë e vështirë, edhe sidomos semafori atje tek Bryli. Shumë e vështirë atë. Kur të shkrypemi në një ditë. Jemi stacionuar në një pikë tjetër, në një kryqëzim tjetër të kryeqytetit, në rrugën Hoxha Tasim ose siç njihet ndryshe edhe rruga e Porcelanit. Edhe vetë pamjet tregojnë se semafori në të majtën time është jashtë funksionit. Jemi pozicionuar në rrugën Sadik Petrela. Semafori është jashtë funksionit. Edhe pse nga bashkia e Tiranës ishte premtuar që në 12 kryqëzimet kryesore të vendit do rregulloheshin semaforët, por me sa duket pamjet flasin vetë. Shumë e vështirë, nuk është shumë e lehtë për të tuaj, megjithatë, po ti je i kujdesshëm, nuk djen asnjë. E njëjta situatë ku semaforët janë jashtë funksionit paraqitet edhe në vendin e njohur ndryshe si Pallati me Shigjeta. Don't you worry, don't you worry, child. She has got a plan for you. Don't you worry, don't you worry now.